Ushtrimi 5. Perimetri i një trekëndëshi të ngjashëm, perimetri i një trekëndëshi, më falni, është 2 presje 5 herë më i madh se perimetri i një trekëndëshi të ngjashëm me të. Pra në qoftë se kemi 2 trekëndësha, ABC dhe A1, B1, C1, na jepet që raporti i perimetrave, pra kë perimetri i trekëndëshit ABC, është 2 presje 5 herë më i madhë se perimetri i trekëndëshit A1, B1, C1. Jepet gjithashtu që shuma e 2 brinjive homologe të këtyre 2 trekëndëshave është e barabart me 24 presje 5 cm. Pra në qovë se brinjit homologe i shënojmë x dhe y, na jepet shuma x plus y bares me 24 presje 5 cm. Duhet të gjejmë pikërisht këto dy brinj homologe, pra sa është x-i dhe sa është y-i. Meqense trekëndëshat janë të ngjashëm, ne dimë që në trekëndëshat të ngjashëm brinjët e tyre janë përpjestimore, që do të thotë AB për mbi A1 për 1. Është e barabart me çfarë? Me AC për mbi A1 C1. E barabart me BC për mbi B1 C1. Dhe gjithashtu, raporti brinjive është i njëjtë me raportin e perimetrave të dy trekëndëshave. Pra është i njëjtë me perimetrin e trekëndëshit ABC për mbi perimetrin e trekëndëshit A1, B1, C1. Barës, perimetri i trekëndëshit ABC e kemi 2 presje 5 herë më të madh se perimetri i trekëndëshit A1, B1, C1. Duke zëvendësuar këtë me 2 presje 5, për mbi perimetrin e trekëndëshit A1, B1, C1. Perimetri A1, B1, C1 shetë nda thjeshtohet dhe nga mbetet koeficienti i gjashmërisë së dy trekëndëshave i barabart me 2 presje 5. E shënojmë me këtë koeficient i gjashmërie. Atëherë kemi që dhe raporti brinjive homologe që ne kemi shënuar me x dhe y, AB për mbi A1, B1, na gjen nga i barabart me 2 presje 5. A bën e kemi shënuar me x, A1 B1 ishe me y, kështu që kemi x mbi y-i bares me 2 presje 5. Për të gjetur x-in dhe y-in, akoma nuk kemi shfrytzuar faktin që shuma e tyre është 24 presje 5. Me që se na jepet shuma, ne mund të veçojmë njërën në varësit të tjetrës. Për shembull, po të veçojmë y-in, a i do tjetë 24 presje 5 minus x. Dhe zëvendësojmë tani y-in tek barazimi, kemi x për mbi 24 presje 5 minus x bares me 2 presje 5. Duke shumësuar kryq, pra 2 presje 5 a shkruhet si 2 presje 5 për mbi 1, duke shumësuar kemi x që shumëzon 1 bares me 2 presje 5 që shumëzon 24 presje 5 minus x. Ose, x i bares shumëzojmë 2 presje 5 me 24 presje 5. Atëherë, pesër 5 bëjnë 25, 5 her 4 më falni 20 edhe 2 22, 5 her 2 10, 12 10, 8 edhe 1 9, 4, atëherë kemi 5, 2, 11, 61 presje 25. Kaq është prodhimi i dy numrave. Minus 2 presje 5 që shumëzon x. Duke kaluar minus 2 presje 5 x-in, në anën e majtë do kishim x plus 2 presje 5 x bares me 61 presje 25. Ose 3 presje 5 x bares me 61 presje 25. Që këtej, x i vetë do të ishte 61 presje 25 pjestuar me 3 presje 5. Ose, x-i është i barabart me, mund të heqim presjen tek 3 presje 5 sa më falni, tek pjestuesi, duke shumësuar me 10 dhe në numërues dhe në emërues, do kishim 612 presje 5
për mbi 35. Dhe kryen pjesëtimin. Tek 61-shi, 35-a përfshihet një herë. Kështu që kemi një herë 35. Që bëjnë 35, bëjmë ndryshesën që na del 26, ulim 2-shin. Tek 262-shi, 35-a përfshihet 7 herë. 7 herë 5 bëjnë 35. 7 herë 3 bëjnë 21. Edhe 3, 24. 12 minus 5 bëjnë 7. 5 minus 4 bëjnë 1. Kështu që kemi 17, ulim dhe një 5, tek 175-a. 35-a përfshihet 5 herë. 5 herë 35 bëjnë 175 dhe mbetja në delë barabart me 0. Pra, x-i në delë barabart me 17, presje 5 cm. Gjetëm kështu një nga brinjët e trekëndëshit, pra, gjetëm brinjën e trekëndëshit ABC. Të gjejmë tani dhe y-in, brinjën homologe të x-it. Duke ditur që y-i është 24 minus, 24 presje 5, më falni, minus x, duke zvendësuar x-in me 17 presje 5, në del y-i i barabart me 7.